E vërteta është që normalisht nuk i takon një femër fare të reagon që një femër tjetër po e gazmon mashkullin tënd, sepse nëse mashkulli jot është indiferent ndaj situatës, do të thonë. Ajo është fajnja dhe atit mashkullit. Është më mirë, po ndonjëherë nuk kam reaguar sepse kam reaguar sepse kam kuptuar që ajo femra e ka bërë për kastile, do të thonë për inatin tim veprimin, dhe atëherë po kam reaguar, kam shkuar e kam kapur. Se ka pas për shkak të këtë që ka bërë për kastile. Çfarë do të thonë? Kam shkuar e kam kapur. Shkolla e kapa, nuk arrit ata. Bëni. Me mua ka. Thonë nuk i rra femrat. Unë zbëj shërë me femrat. Ti sqarojmë, disa... Po, dhe t'jemi në regu. Unë vishë vajta ta kapet e sqaroja që pse po e bënd, ta e po vazhdojnë të pakoma me atë sjeljen, atë gjermenti. Qa më sjeroj shkura e po e bënd për inatin tënë? Dhe pas ta erdhën në shoqit e tjera në mesën në ndanë, sepse ndoshtë ajo s'do e bënd të ndotë më kurat të veprim njetën e vetë, që s'do në ndani në atë ditë. Kështu që po kam qenë më e vogël, tani nuk është që më... As ma njëmë farë nëse dikush të flirton të... Në që ke bërë pishman, në ato që ke bërë. Unë momentalisht hy ke femra që s'bën as pak gjeloze për partnerin. Që ta dinë. Kjo s'është e mirë që ta dish. A the mund se kam eksperiencë të kjo. Po, ha? Po s'që femra gjeloze për mashtu... Po s'jam gjeloze se ta shi... Ja, atë që kërkoj Kloti... Po që të bëjt ta gjemoj?